Uli në një vend ku ndjeshe sigurt, një vend që të fton në qetësi. Lejoje të jetë kulturkujt i preferuar, apo dyshemi, apo shtratit. Mjafton të jesh aty, me trup dhe me shpirt. Vendosi kufjet në vesh, mbylli syt ngadalë. Dhe fillo të marrësh frymarrje të thella, mbaje pak dhe lësho me qetësi. Ndjeje si trupi yt fillon të qetësohet. Çdo frymarrje që bën është si një valë drite që hyn brenda teje. Vazhdo me frymarrje. Po çdo frym që lëshon është një valë çlirimi që del jashtë teje. Frymarrjet e thella dhe të buta. Në sfond e keni teknikën e Ho'oponoponos, 4 fjalët magjike si i ndjeni ju. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. Më fal. Më vjen keq. Të falenderoj. Të dua. Tani imagjino se je duke ecur në një pyll të qetë. Rrugica është e mbuluar me dritë të artë që kalon mes degëve. Frymarrjen tani e ke të lehtë. Në ajër ndjehet aroma e tokës, e dheut, e gjetheve, aroma jetës. Sa më thellë që ecën, aq më shumë
Ndjenë se po hyn me një hapësirë të shejtë në vend që i përket vetëm shpirtit tënd. Në fund të kësaj rrugice, shenja rreth drite, një vend i qetë, i mbuluar me mjegull të artë, brenda këtij rrethi do të takosh vetën tënde të kaluar. Atë që ndoshta ende e gjykon, atë që e ke fshehur nga të gjithë, atë që ke dashur të harrosh, por që ende të pret. Ngadal, afrohu drejt dritës, afrohu drejt rrethit të dritës. Ngrite këmbën dhe hyn brenda saj, hyn brenda rrethit. Ndjeje si gjithçka jashtë po hesht, nuk ka zëra, nuk ka njerëz, nuk ka kohë, vetëm ti dhe ajo pjesë e shpirtit që të pret për të parë. Para teje shfaqet ajo, vetja jote e asaj kohe, e shikon. Dhe për një çast, ndoshta zemra të dridhet pak. Ajo mund të ketë sytë e mbushur me frikë, ose me turp, ose me dhimbje. Apo ndoshta të shmangë shikimin, ndoshta qonë në heshtje, ndoshta të thot më fal. Qëndro përballë saj, në heshtje, shikoje drejt në sy. Në fillim
ndoshta ndjen tronditje. Përqëndro, mos ik, sepse tani kjo është koha e pajtimit. Merë frymë thellë, mbaje pak dhe liroje. Pasi ta lirosh, lejoje zemrën të zgjerohet. Shikoj atë vetën tënde të kaluar. Të shoh, thuaja, të shoh. Thuaja me dashuri në sy, të shoh, të njoh. E di që atëherë nuk dije më mirë. E di që ishe friksuar. E di që vetëm doje të dashuroje. E di që nuk deshe të lëndoje askënd. Lejoj që këto fjalë të dalin nga zemra, jo nga mendja. Nëse dëshiron, mund t'i thuash atë që ke në zemër. Nëse jo, përsërit pas meje. Të shoh, të njoh. E di që atëherë nuk dije më mirë. E di që ishe friksuar. E di që vetëm doje të dashuroje. E di që nuk deshe të lëndoje askënd. Me çdo fjalë që ja thua, ndjeje si brenda teje çka ka qenë e ngrirë fillon të shkrihet. Tani, kujto gabimin tënd, ato veprime, ato fjalë, ato momente që të kam mbetur në kujtesë si plog. Ndoshta ishte një tradhti, ndoshta një gënjeshtër, ndoshta një lëndim i dikujt që e doje shumë, ndoshta një vendim që se kuptove pse e bëre. Mos e fshe, mos e justifiko, vetëm lejoje të dalë. Shikoje si një skenë që shfaqet para teje, por këtë herë pa frikë, pa turp, pa gjykim.
Në këtë hapësirë, ti nuk je gjykatës, po je dëshmitare e së vërtetës tënde. Merë frymë thellë, mbaje pak dhe liraje. Me daljen e frymës, lejo që trupi të heqë dorë nga pesha që ka mbajtur kaq gjatë. Përsërite. Edhe një herë. Tani afrohu, më afër, më pranë asaj vetës së vjetër. Shtrije dorën tënde dhe preke dorën e asaj. Ndjeje nxehtësinë që kalon mes jush. Dy duar, e kaluara dhe e tashmja, që lidhen sërish. Thuaja me dashuri në sy. Të fali për atë që nuk dije. Të fali për mënyrën si reagove. Të fali për dashurinë që e dhe dhe nuk e more. Të fali për besimin që u thye. Të fali për kohën që e humbe duke u ndëshkuar. Ndjeje si me çdo fjalë ajo fillon të shkëlqej. Fytyra e saj butësohet. Sytë e saj ndizën. Drita që del prej saj përhapet dhe përqafon edhe ty. Përsërite pas meje. Të fali për ata që nuk dije. Të fali për mënyrën si reagove. Të fali për dashurinë që e dha dhe nuk e more. Të fali për besimin që u thye. Të fali për kohën që e humbe duke u ndëshkuar.
Tani shikoj si ajo vetja e kaluar fillon të afrohet edhe më afër, po hapat e saj janë më të lehta. Kur ju bashkoheni, ajo vendos ballin mbi supet tua. Ajo vendos ballin te krahërori i jot. Ndjeje si trupi i saj tretet në dritë, si e gjithë ajo dhimbje, gjithë ai turp dhe gjithë ai faj shkrihet. Shkrihet derisa ajo bëhet një me ty. Tani jeni një shpirt, një zemër, një frymë. Përsërite ngadalë. Unë jam ajo që isha dhe prap jam dritë. Unë jam ajo që mësova, jo veç gabova. Unë jam dashuria që mbeti pas gjithë shkaje. Merë frimë thellë, mbaje pak dhe liroje. Tani imagjino një rrymë drite që zbret nga lartë. Kjo rrymë hyn në majën e kokës tënde, zbret ngadalë nëpër trup, kalon përmes zemrës dhe derdhet në tokë. Merë frimë thellë, mbaje pak dhe liroje. Përsërite. Vazhdoje. Kjo dritë shpërndon frikën, shpërndon dëshkimin, shpërndon idenë se duhet të vuash për të mësuar. Shpërndon gjithçka që ka mbetur nga ai faj. Shpirti yt s'ka nevojë për ndëshkim. Ai ka nevojë për ta kuptuar.
thuaja vetës me dashuri: unë nuk kam nevojë të vuaj më. Unë mësoj me dashuri, jo me dhimbje. Unë e liroj çdo frikë nga dënimi, çdo frikë nga karmat. Unë jam në paqe me gjithçka. Përsërit edhe një herë. Unë nuk kam nevojë të vuaj më. Unë mësoj me dashuri, jo me dhimbje. Unë e liroj çdo frikë nga dënimi, e liroj çdo frikë nga karmat. Unë jam në paqe me gjithçka që ka ndodhur. Përsërit edhe një herë. Unë nuk kam nevojë të vuaj më. Unë mësoj me dashuri, jo me dhimbje. Unë e liroj çdo frikë nga dënimi, e liroj çdo frikë nga karmat. Unë jam në paqe me gjithçka që ka ndodhur. Merë frymë thellë, mbaje pak dhe liroje. Tani, imagjino që zemra jote fillon të ndriçoj si një diell i artë. Drita rritet, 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 shtrihet në krahror, në bark, në duar, në këmbë, derisa gjithë trupi bëhet një me dritën. Çdo qelizë jotja e ndjen faljen. Ajo dritë udhton përmes teje dhe shkon tek ata që ndoshta i ke lënduar. Jo si kërkesë, por si energji dashurie. Ajo arrin tek ta në një formë, në formën e dritës, pa fjalë, pa kërkesa, vetëm dashuria e pastër që çliron. Merë frymë thellë, mbaje pak dhe liroje. Dhe ndjeje aromën e re të paqes që përmbush trupin tënd. Në këtë qetësi, thuaja vetës: unë e fali vetën, unë e pranoj vetën, unë e dua vetën. Rri edhe pak në këtë dritë, lejo zemrën të rro ngadalë dhe qetë. Tani, ajo rro për liri, për dashuri, për jetë.
kur të jesh gati, merë frymë thellë edhe njerë, ndjeje trupin tënd, ndjeje gishtat, supet, këmbët, dhe ktheu nga dalë në këtu e tani. Hapi syt letë, trupi është i letë, zemra është e letë, shpirti është më i pastërt. Ti je kthyer në dritë, në dashuri, në falje. Faleminderit që mori pjesë në këtë meditim. Faleminderit që më besove mua. Faleminderit Zotit për këtë mundësi.